Și ca nevi në një, kemi hyrë në një kalendar, si me thënë, jo formalisht zgjedhor, por praktikisht Kosova është në zgjedhje. Dhe për te këti fakti të rëndësishëm politik, për demokracinë, zonja Kucari Lila, ndërsa po e bëjë këtë paraqitje direkte, qysh në krye të herës, në herën e parë dhe duaj, të hapë krahun, si që thoni ju atje, të lëshoj rrugë, të japë dorë heqje, në mënyrë që të mos bëhet arsye e këti debatit të madhë për disa biseda që me të vërtet kanë pikpyetje me radhë. Kjo ka biseduar me zotin Darad Dojqiq, ndërsa i njeti ka qenë në listë të zesë të shteteve të bashkuara të Amerikës. Ka qenë i kërkuar nga autoritetet e drejtësisë të Republikës së Kosovës. Për te kësaj, biseda që ka për zonja Kosari ka qenë pa nevojshme me të përsiguruar votat e Radojqiq listës serbe të zëmë për një legjë sistematik, bazik, ordiner, si që është taj për pagën minimale, ku për brenda ti, kishte pritje që të përfshien edhe veteranët të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Dhe gjithë debatit tani po zhvillohet këto. Bëris analistët të sigurisë, bëris Finuash, Kusari Lila, shkeli ligjet, apo mund të cilësohet vetëm si përgjithësi e saj morale politike. Gjetë dështoj seansa kupendit Republikës Kosovës, sot të të mbatë një tjilë me kërkes të opozitës, do të filloj në ora 12, në ora 11, Levizia vetë vendosje do të mbaj një konferencë për media, ka paralajmëruar se mbase mund dhe kjo të revanshohet duke u akthyer opozitës dhe duke për publike mbase edhe fotot e oponentëve politik derisa kanë marrë pjesë në përurimin e villës së Radojqiqit atje, etjera. Duke një debat i zgjatë, një debat në objektivisht që nuk do duhej. Nëse Zoti Kurti ka avokuar pastërtin e ti politike, ka avokuar se është i pashantazhuar nga asnjëri për qeverisur, atëherë zonja Kucari Lila nuk do duhej fare të qëndronte në këtë pozitë. Nuk e di pse e mban, nëse vjen ta mbaj Zoti Kurti, atëherë dyshimet e bazuara janë se kjo ka biseduar me zotin Radojqiq me skematizim direkt, me telekomandë direkt të zotit Kurti. Dhe dyshime se kjo mund të agravoj situata, mund të shpërthej Esmeralda, dyshime se zonja Kucari Lila mund të nxjerë gjithë prapaskenët dhe arsyet pse ka komunikuar me të mbase, mund të abëjt me hezitim zotin Kurti që të mos i kërkoj dorëheqjen. Një çështje tjetër është, nëse bën për opinionin publik mendimi juve. Zoti Kurti, Esmeralda, nuk e ka shkarkuar për 4 vite asnjërin prej ministrave, me gjithë zëvendës ministrave, gjithë atyre që janë nën hierarkinë dhe përgjithësinë e tij, për te presionit publik, për te skandale, për mega afera korrupsioni e të tjera të tjera. Zoti Kurti nuk po pranon që ti nënshtrohet asnjë lloj raportimi për papastërtinë e qeverisë që ndodhë për brenda kombit e ti. Kemi afere në energjisë, zotin Martin Berishaj, që është ende ambasador, kemi ishtë drejtorin e Kekut në Nakuza, ministra, zyrtarë të ndryshëm, dhe gjithë beteja zotit Kurti bëhet kundër drejtësisë. Kjo është e papranueshme, absolutisht, se po ja bëjnë me qëllim, po këto arrestime ka ndodhur gjithë, edhe në qeveritë e kaluara, dhe nuk mbahet mend që ndonjë qeveritë këtë përdorur, këtë fjalor, të pavendaj sistemi drejtësisë, çfarë bën qeveria aktualisht e zotit. Rit, falenderoj shumë që ishe me ne.